Surprizat e motit, ja çfarë na pret 10 ditët e fundit të majit, sipas meteorologes. Sinoptikania e njohur Lajda Porja ka treguar se duke filluar nga dita e premte ka patur një përmirësim të dukshëm të motit, ndërkohë që edhe shtuna ashtu si e premtja ka pasur një motë të kthjellët, ndërsa dita e diel fillon me alternime kthjellimesh, shtohen vrasërat me reshe të pakta, fillimisht në disa zona e më pas në të gjithë territorin, por jo reshe problematike. Fillimin e javës tjetër gjithashtu pritet të ketë ditë me vrasëra, ku dita e hënë do të nisë me reshe të pakta, por fuqizim të vrasërave duke sjellu kështu rrebeshe shiu në të gjithë territorin, ku nuk përjashtohen edhe reshe breshëri. Jo vetëm me hëna dhe marta, por I gjithë 10 ditësh I fundit pritet të mbeten në ndikimin e kësaj atmosfere, pra me vranësira dhe reshje, por ndryshe nga pjesa e parë e majit, temperaturat priten të jenë të larta, deri në 28 gradë Celsius.